Allahu te bareke ve teala kur e ka përmend hyrjen e banorëve të xhenetit, xhenet Allahu na vao fitene, çfarë ka përmend? Ka thënë, çilima, të shtrir. Pse çilimi? Çilimi për çka përdoret këtë dunjë? Kur bën ato konferenca, e ke vao çilimi me protokoll eci. Pse? Se a di këtu kush ka me hec? Apo ka a njëro e kap çati mund me kap nevojë do të më shku diku vështirë, me ia gjet shpejt. Mirë po, kjo është protokoll, do të madhëri. E Allahu në xhenet, jo veç që kemi me pritje. Presin me laçet saf. Çfarë do të saf? Pse saf? Apo, edhe me laçet kur hin çdo banor i xhenetit çka i thon? Selamun aleikum. E më thon halbe hin çdo më shpejt. Shemo. Jo, kada. Se ki nuk ka të hin, kjo i thon el ikram. Ti le që kemi në xhenet, po ka me të prit me të madhe. Madje jo veç kaq, edhe Zoti ka më thon selam. Selamun qawlan min Rabbin Rahim. Thot Allahu xhelle xhelaluhu, selam nga Zoti, fjalë e Zotit bujar. Allahu xhelalu thot, pra banorët e xhenetit, selamun aleikum.